Ajo është një emër mjaft i njohur për publikun shqiptar, por jo vetëm. Këngët e saj janë tepër emocionuese dhe përqafohen menjëherë nga publiku. Po flasim për Mirie Brajan, legjendën e muzikës shqiptare. Ajo së fundmi u lajmërua nga pushimet e saj në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Miria në këtë pushime po shoqërohet nga nusja e saj Tringa, ku na duhet të themi se marrëdhënia mes tyre është mjaft e ngushtë. Por Mirie Braja mori gjithë vëmendjen e rrjetit me pozat me bikini, duke treguar super linjat e saj trupore, që me sa duket, dita ditës ajo rinohet më shumë. Komentet kanë qenë të shumta për zonjën, që është shembull për shumë bashkëmoshatare. Na duhet t'ju kujtojmë se Mirie Braha është gjithmonë afër fansave të saj, duke i përditësuar çdo ditë me çdo ndodhi që i ndodh asaj. Ju lutem, klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.